Me ndihmën e ekspertëve norvegjez, Ministria e Energjisë ka filluar rrugën për të liberalizuar tregun e energjisë elektrike. Në një konferencë të zhvilluar në Tiranë, ekspertët folën për modelin që do të ndjekin. Liberalizimi në thelb nënkupton që OSHE të mos jetë detyruar të furnizojë bizneset me energji, siç ka ndodhur deri më tani. Pas miratimit të ligjit dhe investimeve që do kryen, pra duke u arritur lidhja interkonektiviteti me vendet me Kosovën, Malnezi dhe së shpejti me Maqedoninë, siç u miratua edhe nga procesi i Berlinit, që është nga projektet prioritare, linja me Maqedoninë, pra kompletohet sistemi interkoneksionit dhe kjo do të bëjë të mundur më vonë tregtimin e flukseve tregtare në këto linja. Pra jemi pikërisht në momentin e dorëzshëm. Por Konfindustria tërheq vëmendjen se ndryshimet që do të bëhen në treg janë rrënjësore. Ndaj duhen masa për të mos përfunduar në kushtet e monopolit furnizimit dhe rritje të kostove të energjisë. Enti rregullator i energjisë duhet që të forcohet nga pikpamja profesionale në mënyrë që t'i paranalojë situatat monopol, të cilat është shumë e mundshme që të krijohen në një treg tashmë ligjërisht të liberalizuar. Sipas Konfindustrisë, OSHE nuk duhet përjashtuar tërësisht si furnitor për bizneset, ndërsa kompania duhet të ketë parasysh të ofrojë tarifa të ulta për shpërndarjen. Duhet që operatori i sistemit të shpërndarjes energjisë elektrike, pra OSHE, sot, duhet që të jetë kujdesshme në përcaktimin e tarifave fundore të pikave të lidhjes së furnizimit me energji elektrike për operatorët industrial. Në fillim të këtij viti, operatori shpërndarjes prezantoi pranë entitetit rregullator tarifa më të larta se në vendet e rajonit dhe gati në vlera sa çmimi i energjisë që kompanitë mund të blinin. Pas argumentit të sipërmarrjes, ERE hodhi poshtë kërkesën OSHE-s për tarifat e furnizimit të industrive të mëdha. Vitin e ardhshëm, të gjitha kompanitë do të përballen sërish me tarifat e reja që kërkon operatori shpërndarjes.